Një pyetje që ju mund të keni pasur, mund të keni akoma, një pyetje që mund t'i mundoj është pse ka mëkat në botë? Ne të gjithë ndeshim me mëkatin, ne të gjithë ndeshim me vujtjen, ndeshim me vdekjen. Pse ka padrejtësi? Pse ka ndarje brenda vetë familjes? Pse ka urrejtje dhe vrasje madje edhe mes vëllezërve? Secili prej nesh mund të sjellë raste të ndryshme ku vllai ka shkuar të grabis vllain e vet në familje me kapuç. Secili prej nesh mund të sjellë situata ndryshme të zënkave, grindjeve, të konflikteve, të problemeve brenda vetë familjes, apo jo? Pse njerëzit nuk shkojnë mirë brenda vetë familjes, ku në fakt duhet kishte dashuri, harmoni me njëri tjetrin, edhe tregonin mirësi ndaj njëri tjetrit. Cila është arsyeja? Çfarë ka ndodhur në fakt? Çfarë ka ndodhur me botën e mirë të Perëndisë që Perëndia krijoi te Zanafilla kapitulli 1? A mund dhe si mund gjithashtu ne të përjetojmë gëzimin dhe paqen e Perëndisë në një botë në cilën ne jetojmë, në një botë të mëkatit dhe të vuajtjes? Ne ndodhemi te libri i zbulesës dhe siç e dini, libri i zbulesës, Zanafillës, ka drejt. Gjithmonë zbulesa dhe Zanafilla nuk janë sigurisht janë njëjti libër. Gjithse janë nga njëjti libër. Por jemi te libri i Zanafillës, jemi te kapitulli 4, ne kemi parë tashmë 3 kapitujt e parë, dhe sot do të hyjmë te kapitulli 4. Edhe do përpiqemi të japim përgjigje këtyre pyetjeve që tashmë unë i kam ngritur. Ne dim që kemi parë kapitullin 3, edhe kemi parë se si Adami dhe Eva nuk i besuan Perëndisë. Ata në fakt i besuan djallit, dhe ata rebeluan ndaj Perëndisë, nuk ju bindën fjalës Perëndisë, nuk ju bindën urdhërimit të tij, dhe ne dim që kjo solli pasoja jo vetëm për Adamin dhe Evën, solli pasoja për botën në cilën ata do të jetonin, por solli pasoja edhe për gjithë racën njerëzore, për gjithë njerëzimin. Dhe thuhet që Eva dhe Adami mëkatuan, dhe mbani mend se çfarë ndodhi me ta. Mbani mend që ata u fshehen nga Perëndia, dhe thuhet që mbasi u fshehen Perëndia i nxorrin nga aty ku i ishin fshehur, dhe në fund fare i bën ata që të pranojnë mëkatin e tyre. Por nuk e di nëse mund të bëjmë një përmbledhje të shkurtër se cilët ishin pasojat në fakt të rënjes së Adamit dhe Evës në mëkat, në fakt të Adamit. Pra cilët ishin pasojat kryesore. Me lejoni të ju përpiqem të përmbledh ato. S'pari mbi gjitha ato përjetuan me njëherë vdekjen shpirtërore, ndarjen e tyre nga Perëndia, dashurësia me Perëndinë u ndërprer. Ata humbën pozitën dhe potencialin e tyre për cilën ata u krijuan. Mbani mend që ato humbën lirinë e tyre. Ata u bën skllëvër të vetes dhe u bën skllëvër të mëkatit edhe të djallit. Ata humbën njohurinë frymërore dhe humbën faktikisht parajsën. Ata u bën nga natyra, si gjithë ne, u bën nga natyra mëkatare. Prirja e tyre dhe dispozita e kryesore tani do të ishte, dëshira e tyre do të ishte për të mëkatuar dhe jo për t'u bindur Perëndisë. Pastaj pasoja tjetër ishte vdekja. Menjëherë sa ato hëngën nga fruti, filloi në mënyrë të menjëhershme vdekja e tyre fizike. Pastaj ne shikojmë gjithashtu që pasojë tjetër ishte turpi, te 3:7, frika 3:10. Pastaj shikojmë shmangjen e përgjegjësisë së tyre ndaj mëkatit, te 3:12. Shikojmë pastaj ndjenjen e fajit, jo vetëm fajit të mëkatit kryesor që origjinal që ato kishin bërë, por dhe ndjenja e fajit që është vazhdueshëm. Mëkati i tyre ndikon gjithashtu, ne dim mbi gjithë krijimin e Perëndisë. Ndikoi edhe te kafshët dhe gjithë çdo gjë që ishte krijuar nga Perëndia, siç e dim nga Romakëve kapitulli 8, vargjet 17 deri 25. Megjithatë, çfarë ne shikojmë gjithë mosbindjen dhe rebelimin e njeriu, të Adamit dhe të Evës, Perëndia përsëri tregohet i mëshirshëm dhe i hirshëm me ta. Perëndia pasi ka shpallur faktikisht gjykimin e tij mbi gjarprin, Evën edhe Adamin, Perëndia përsëri u jep atyre shpresë dhe u jep atyre një premtim që nga fara e gruas do dalë një që do t'ia shtyp kokën farës së gjarprit të djallit. Ne shikojmë që Adami duket që në fillim fare përgjigjet me besim dhe mbani mend që ja vënë emrin Evës, në fakt ja vënë emrin gruas të tij, Evë,
që do thotë nëna e të gjithë të gjallëve, pra po beson që çfarë Perëndia do të bënte, pra do siguronte. Dhe pastaj shikojmë që Perëndia vetë siguron një shlyrje për Adamin dhe Evën, dhe ne shikojmë që Perëndia i veshë ato me tunika, dhe Perëndisë u deshti që të besoj të, nuk na thuhet specifikisht, por u deshti Perëndia të sakrifikonte kafshën në mënyrë që t'i vishte Adamin dhe Evën. Pra në gjithë këtë ne shikojmë që njeriu ran në kat, megjithatë Perëndia premton shpëtim, premton shpëtimtar në mëshirën dhe njëherë e tij. Megjithatë vinte Zanafilla 4. Zanafilla 4 na jep neve një tablo të hyrjes dhe të Shtrirjes së Mëkatit dhe Botë. Dhe ne do të shikojmë te Zanafilla 4 faktikisht shikojmë një botë të mosbesimit dhe një botë të mosbindjes dhe vazhdimit të rebelimit ndaj Perëndisë. Dhe shikojmë një botë gjithashtu të vuajtjes. Pas fillon fikërisht me dashurinë e Adamit me Evën. Adami thuhet njohu Evën, dhe aty u lindën dy bi, Kaini dhe Abeli, por çfarë shikojmë? Na tregojnë për dy vëllezër që adhurojnë Zotin duke paraqitur flijimit e tyre, flijimit e tyre respektive, por çfarë shikojmë është që në fund fare, ky produkt i dashurisë së tyre Adamit dhe Evës përfundon keq. Kaini vret Abelin. Dhe çfarë shikojmë është që këto dy pasardhës që janë faktikisht produkti i dashurisë së tyre, janë që mendohet që Kaini do të ishte, si do shikojmë i parë se beson Eva, që do të ishte ai që do të shtypte kokën, besonte që do të shtypte kokën farës së gjarprit, në fakt është ai që thehet në të kundërt, në fakt merr anën e gjarprit ose anën e djallit. Perëndia premton megjithatë, Perëndia kishte premtuar që do të kishte një armiqësi midis farës së gruas dhe farës së gjarprit. Dhe ne shikojmë pikërisht që shpërthen pra kjo armiqësi. Çfarë shikojmë është shpërthen ky ndarje ose më saktë ky konflikt midis bijve të Adamit. Dhe Mëkati shikojmë që prodhon xhelozi, prodhon inat, madje prodhon armiqësi midis vllajt dhe vllajt. Por shikojmë se çfarë bëri Mëkati, hyrja e Mëkatit në botë. Dhe çfarë do të bëjmë është që ne do të lexojmë si fillim Zanafillën kapitulli 4 vargu 1 deri në 16. Por Adami njohu Evën, gruan e vet, e cila u ngjis dhe lindi Kainin, dhe ajo tha: "Fitova një burr nga Zoti." Pastaj lindi Abeli, vllai i tij, dhe Abeli u bë variko pesh, ndërsa Kaini u bë punues i tokës. Me kalimin e kohës, nga frutat e tokës, Kaini solli Zotit një ofertë. Por Abeli i solli edhe ai nga paralindurit e kopës së vet dhe yndyrën e tyre. Dhe Zoti e çmoi Abelin dhe ofertën e tij. Por nuk çmoi Kainin dhe ofertën e tij. Kështu Kaini u bezmatua shumë dhe fytyra e tij mori një pamje të dëshpëruar. Atëherë Zoti i tha Kainit: "Pse je bezmatuar dhe pse fytyra jote është dëshpëruar? Në rast se bën mirë, a nuk do të pranohesh? Por nëse nuk bën mirë, mëkati po të ruante porta dhe dëshirat e tij drejtohen ndaj teje. Por ti duhet ta sundosh." Dhe Kaini foli me të vëllan Abelin. U gjetën në fush, Kaini u ngrit kundër vllait të vet, Abelit, dhe e vrau. Atëherë Zoti i tha Kainit: "Ku është vllai yt, Abeli?" Ai u përgjigj: "Nuk e di. Mos jam unë rrejtari i vllait tim?" Zoti i tha: "Çfarë ke bërë? Zëri i gjakut të vllait tënd më vëngon nga toka. Dhe ti tani qofsh i mallkuar larg tokës, që hapi gojën për të marrë gjakun e vllait tënd nga dora jote. Kur të punosh tokën, ajo nuk do të japë më prodhimet e saj. Dhe ti do të jesh një andacak dhe një kanak në tokë." Atëherë Kaini i tha Zotit: "Dëshkimi im është tepër i madh, aq sa unë nuk mund ta adhuroj. Ja ti po më dëbon sot nga faqja e këtij dheu, dhe do të fshihem nga fytyra jote, dhe do të bëhem andacak dhe i kanak në tokë, dhe do ndodh që do të më vras kushdo që do të më gjej." Dhe Zoti i tha: "Prandaj kushdo që vret Kainin do dënohet 7 herë." Dhe Zoti vuri një shenjë mbi Kainin, me qëllim që kushdo që ta gjente mos e vriste. Atëherë Kaini u largua nga prania e Zotit dhe banoi në vendin e quajtur Nod, në lindje të Edenit.
Le të lutemi që Zoti na flas të mëngjes përmes fjalës së Tij. Padre dashur ne falenderojmë të mëngjes për këtë mundësi që ne kemi si popull yt, si bitet tu, bijat e tua që të afrohemi tek Ti, edhe në praninë tënde ose të dëgjojmë fjalën tënde. O Zot, na ndihmoni në këtë mëngjes që të kushtojmë vëmendje fjalës tënde, si fjala jote të dëgjojmë atë dhe pranojmë çfarë e thot për neve. Na ndihmo Zot që të vazhdojmë të njohim Ty më mirë, të vazhdojmë të shënderohemi, të bëhemi shumë si birit i dashur, dhe vazhdojmë të dimë se si të njohim më mirë vullnetin tënd, si shërbejmë Ty më mirë në botë në ndihmë tënde. Na fol o Zot përmes fjalës tënde, na mëson, na bind, na ndreq, na rrit në shënderi, që të jemi tërësisht të pajisur për çdo vepër të mirë. Kërkojmë të gjëra në emrin e Krishtit. Amen. Mirë, ky pasazh në fakt ka qenë goxha e vështirë për mua, gjithmonë ndodh ajo që nis mbas fillim të javës, mendon se nuk është aq i thjeshtë, por ndërkohë që ti hyn nëpër të, bëhet shumë e vështirë dhe në fakt ne do të përpiqemi të futemi nëpër të, edhe nuk do të arrijmë të shikojmë fakt gjitha vargjet nga deri në vargun 16, sepse do shikojmë deri në vargun 10. Por unë jam përpjekur të bëj një përmbledhje dhe vështirë domethënë të japesh një përmbledhje të këtij pasazhi në mënyrë të veçantë të këtyre pasazheve të tilla, por le të bëjmë më të mirën. Perëndia është i drejtë, i mëshirshëm dhe hirshëm, prandaj ky është mesazhi që kemi bërë herën e kaluar, tani. Zanafilla para 4 vargje 1 deri në 16 paraqet portretin faktikisht e njeriu pa besim, njeriu në rebelim ndaj Perëndisë përmes 5 karakteristikave. Dhe çfarë do shikojmë konkretisht, që në fakt do ta kishën në ekran, megjithëse ne jetojmë në një botë të rëndë që jeton edhe keni në fletat tuaja, me qira fjala ju të gjithë keni marrë një fletë edhe ku mund të bani shënime, edhe të gjitha këto që jeni në ekran apo gjërat që ne do të shikojmë, i keni edhe në fletën tuaj për aplikat kryesore. Megjithatë, lejoni ta përmbledh edhe një herë për juve. Pra mesazhi kryesor i këtyre vargjeve është ky: megjithëse ne jetojmë në një botë të rëndë që jeton në mosbesim ndaj Perëndisë dhe mosbindje ndaj fjalës së Tij, Perëndia është besnik dhe i durueshëm në realizimin e planit të Tij të shpëngimit, dhe ne mund të vazhdojmë të përjetojmë gëzimin e bashkësisë me Të dhe të shërbejmë me besnikëri me anë të besimit te Ai dhe bindjes ndaj fjalës së Tij. Ju do të gjeni në fakt 5 karakteristika kryesore të mosbesimit që janë të shprehura në jetën e Kainit, që në fakt do ta krahasojmë me Abelin. Por të shikojmë, mosbesimi kthehet në zemërim kur shohim që Perëndia provon ata që janë më besnik. Mosbesimi shpërfill para lajmërimet për mëkatin, pastaj mosbesimi nuk pranon përgjegjësinë për mëkatin, pastaj mosbesimi proteston dënimin për mëkatin, dhe në fund fare do shikojmë mosbesimi vazhdon në mbrojtjen hyjnore. Por le të ndalemi së pari, le të shikojmë që mosbesimi kthehet në zemërim kur shohim që Perëndia aprovon ata që janë më besnik ose bekon ata. Edhe shikojmë fillim fare një fillim premtues. Shikojmë vargjet 1 deri në 2 që na tregon në mënyrë të veçantë vargu 1 thuhet por Adami njoh Evën, gruan e tij. Folja njohu në hebraisht, përgjithësi kur është përdorur gjatë javës së vjetër, i referohet që Adami e njohu gruan e tij në një mënyrë intime. Adami dhe Eva në bindje ndaj urdhërimit të Perëndisë që ato kishin marrë te Zanafilla 1:28, po përmbushin pikërisht këtë gjë, që ata do ta mbushin tokën me njerëz të Perëndisë, njerëz që ishin krijuar në shëmbullturën e Tij, megjithëse gjërat kanë ndryshuar tani. Ata lindën një fëmijë dhe Eva thuhet që e muri emrin Kain. Edhe shikoni përgjigjen e Evës, në vargun 1 dhe thot, ajo tha, fitova një burr nga Zoti. Përgjigjja e saj në fakt është shumë interesante, apo jo? Duket plot shpresë dhe besim. Kjo shprehje në fakt është kuptuar në 2 mënyra. Së pari, Eva duke besuar premtimin e Perëndisë, marrë mend premtimin e Perëndisë te Zanafilla 3:15, mendoj se beson që Kaini është fare e premtuar e gruas. Pra, ai që do të lindte nga gruaja që do të shtypte kokën djallit. Ajo thot, Kaini nuk është vinëre që nuk thot që është një foshnjë, as nuk thot që është një djalë, por thot një burr. Interesante. Pra pyetja, mendoj që ajo ka pyetur në besimin e saj, ka thënë, a është Kaini fare premtuar e gruas që do të mund djallin? A do të përmbush Kaini premtimin e Perëndisë? Edhe emri Kain do të thot mora, zotrova, fitova, siç shprehet në atë mënyrë që ajo shpreh, pra çfarë kishte marrë nga Zoti. Pastaj mënyra e dytë nuk është se ndryshon shumë për ta kuptuar këtë, çfarë po thotë Eva po thotë kështu.
Perëndia bëri një burr dhe tani mendimin, pra Zoti mbani mend ne do të them pak më lart. Mbani mend që Perëndia kishte krijuar Adamin apo jo? Kishte bërë një burr, pra nga pluri i tokës. Dhe shikoni çfarë thotë Eva. Tani Perëndia bëri një burr dhe tani mendimin e Zotit, edhe unë thotë kam bërë një burr të dytë. Megjithatë, mbani mend që megjithëse Adami dhe Eva mëkatuan, Perëndia i bekoi ata me fëmijë dhe ata vazhdonin përmbushnin urdhërimin edhe qëllimin për cilin Perëndia i krijoi. Perëndia i krijoi njerëzit në shëmbulltyrën e tij dhe fëmijët e tyre, fëmijët që siç kuptojmë edhe ja këtu dhe tërësi nga fjala e Perëndisë, janë një bekim nga Perëndia dhe fëmijët janë një mundësi për të sjellë në botë një brez tjetër që do të adhurojë Perëndin dhe do të shërbejë Perëndisë. Dhe kjo është masë shpresa e Evës dhe Adamit. Dhe në këtë mënyrë ajo kupton që Perëndia bekoi ata me një fëmijë. Por vini re në tutje në vargun 2. Vargun 2 mësojmë që Perëndia bekoi Evën, gjithashtu me një fëmijë të dytë. Disa besojnë që Abeli, pra ai që lind më brapa, duhet të ketë qenë basa dhe ai duhet të ketë qenë binjak, por nuk e dim, nuk na thot tekstin, mendoj se pak rëndësi ka. Dhe thuhet pastaj lindi Abeli, vllai i tij. Emri Abel do thot frym, kotësi, i përkohshëm. Ai e mori këtë emër për shkak se ajo e dalloi, besoj se ajo ka dalluar që ky emër, pra ky jeta tani, domethënë ky emër që po i vën Abelit, pra kjo jetë do të jetë e brisht, do të jetë një jetë e shkurtër, një jetë, domethënë e tillë që karakterizohet nga emri vet Abelit. Edhe ky emër në fakt duket se shkon për shtat pikërisht me çfarë ndodh me jetën e vet Abelit, jeta e tij u shkurtuar. Pra jo besoj çfarë, nuk besoj se Eva po mendon se ai do të vdiste, pra nga mënyra se si ai vdiq, por thjesht po fliste për shkurtësinë e jetës, pra atë natyrë që do të kishte jeta tani pas rënjes së njeriu në mëkat. Pra vini, por megjithatë, le të kuptojmë pak mënyrën se si po e tregon autori Perëndia përmes Mojsiut këtë histori. Le përpiqemi të kapim thelbin. Thelbi nuk është ai shumë gjithë këto detaje. Cilat janë detajet kryesorë? Le të përpiqemi të kapim. Thuhet që Adamit dhe Evës i lindi Kaini dhe më pas do të lindi Abeli, dhe Abeli kush ishte, thotë ishte vllai i tij. Pra është një fakt i rëndësishëm, u lindën fëmijët, u lindën dy fëmijë dhe të dy ishin vëllezër. Dhe në fakt në këtë pasazh përmendet 7 herë që Abeli është vllai i Kainit dhe pastaj vini që fokusi i këtij pasazhi është Kaini dhe çfarë ai bën, dhe në fakt në kontrast me Abelin, Kaini përmendet 14 herë në vargjet 1 deri në 17. Pra autori po i vendos gjërat në kontekst, është duke na thënë Eva me Adamin lindën fëmijë dhe ishin vëllezër, po dhe tregon se çfarë ndodh me ta. Tani në vargun 2 gjithashtu mësojmë që ata thuhet që mbani mend që le të them pak mbrapsht, Zanafilla 1 deri në 11 na jep neve një pamje si thosh me parë gjërat shumë lart, domethënë na jep neve gjërat më të rëndësishme që na duhen neve për të kuptuar planin e shpengimit Perëndisë. Pra nuk është duke fokusuar në detaje, sepse menjëherë thot lindën dhe menjëherë kalon çfarë bëjnë ata. Kështu që le ta shikojmë me këtë në mendje. Vargun 2 mësojmë gjithashtu që kur ata u rritën, ata merren me punë ndryshme. Thuhet që Abeli u bë barik kopesh, ndërsa Kaini thotë u bë punonjës i tokës. Ata ishin ndryshëm jo vetëm në punët e tyre, por edhe nga ana shpirtërore. Dhe do të shikojmë që janë shumë të ndryshëm nga ana shpirtërore. Dhe shikojmë tani në vargjet 3 deri në 5, humbja e mundësisë, dhe kam quajtur humbja e mundësisë. Do të thënë kjo. Në vargun 3 shikojmë që kur vjen koha e caktuar e adhurimit dhe nuk e dim se tamam se si ishte koha e adhurimit, por në një farë mënyrë kishte një kohë që ata duhet shkonin përpara Perëndisë me flijimet e tyre dhe vini re se cili prej tyre solli Zoti ofertën e tij respektive sipas punës që ata bënin. Adami duhet kishte marrë zbulesë nga Perëndia për nevojën e flijimit, pra në mënyrë që të kesh bashkësi me Perëndin tani, marrëdhënie me Perëndin për të pasur dhe për ta ruajtur këtë marrëdhënie. Kjo është e mundur vetëm përmes një kafshë të pafajshme që flijohet në vend të mëkatarit dhe që mbasi shlyhet mëkati, pra ne ato kishin këtë hyrje dhe këtë bashkësim me Perëndin, pra përmes shlyerjes së mëkateve të tyre që kishte caktuar Perëndia në këtë mënyrë. Dhe tashmë ne kemi parë këtë gjë te Zanafilla kapitulli 3, ku Perëndia vetë bëri duke flijimin e kafshëve me cilën ai veshi Adamin dhe Evën. Për mbuluar
zbuluar faktikisht turpin e tyre dhe që simbolizon faktikisht nevojën që ne kemi për të veshur me drejtsinë e Perëndisë. Tani vjen re që Kaini dhe Abeli në përgjigjen të zbulesës që kanë marrë nga Perëndia përmes Adamit, ata thuhet se sjellin ofertat e tyre respektive. Shikoni vargjet 3 deri në 4. Kaini thot bërë një ofertë frutash të tokës Zotit, por Abeli thot i ofroi edhe ai të paralindurit e kopesë të tij dhe yndyrën e tyre. Dhe pastaj shikojmë me përgjigjen e Perëndisë në lidhje me ofertat e tyre dhe shikojmë çfarë përgjigje dha për Abelin dhe çfarë dha për Kainin. Vini re që ani ndron radhën. Fillon me Kainin, kalon me Abelin, pastaj kalon nga Abeli kthehet te Kaini. Sepse vëmendja kthehet tek Kaini. Dhe vini re çfarë thotë, dhe Zoti e çmoi Abelin dhe dhuratën e tij, por nuk e çmoi Kainin dhe ofertën e tij. Ne shikojmë faktikisht në një mënyrë caktuar, nuk e dim tamam se si, mbas mund të qenë zjarr nga qielli në një altar ato çonin ofertat tyre dhe Perëndia sillte zjarr mbi ofertën që ishte pranuar, nuk e dim tamam, nuk na specifikohet në mënyrë të veçantë se si Kaini dhe Abeli e morën vesh që ishin pranuar apo jo flinimit e tyre, ofertat e tyre. Por thjesht na thuhet që Perëndia o Zoti e çmoi Abelin dhe ofertën e tij, por nuk e çmoi Kainin dhe ofertën e tij. Vini re tani radhën. Nuk flet rreth parë vën personi, pastaj vën ofertën, vetëm në fillim fare vën Abelin dhe pastaj Kainin. Tani fjala çmoi është përkthyer në mënyra të ndryshme, ose mund të përkthehet në mënyrë çmoi, vlerësoi, tregoi favor, pranoi, bekoi, mund të themi, ndryshet janë përkthyer në përkthime të ndryshme. Por çfarë mund të themi? Perëndia u kënaq me Abelin dhe ofertën e tij, ndërsa ai nuk u kënaq me Kainin dhe me ofertën e tij. Pyetja që shtrohet, pse? Si më doni, pse? Autori në fakt duke që nuk na tregon drejt për drejt pse Perëndia pranoi njërin dhe ofertën e tij dhe nga ana tjetër nuk pranoi tjetrin dhe ofertën e tij. Por diçka dallojnë nga ofertat e tyre. Problemi nuk qëndron ai shumë te ofertat e tyre, por më shumë te qëndrimi i tyre duket. Në vëmre që Adami ofroi më të mirën e tij për të kënaqur Zotin, ndërsa Kaini çfarë ofroi? Kaini thjesht ofroi si një detyrë. Okej, kam për të ofruar diçka Zotit, po jap diçka dhe domethënë si, okej, diçka për të bërë. Abeli faktikisht ofroi Perëndisë me besim dhe me bindje ndaj fjalës Perëndisë që siç kishte zbuluar Perëndia përmes Adamit dhe ofroi të paralindurit e kopesë të tyre dhe yndyrën e tyre, pra ofroi më të mirën për të kënaqur Perëndin, ndërsa Kaini thjesht bërë një ofertë frutash të tokës, thjesht bërë një ofertë, pa asnjë lloj konsiderate as për Zotin, kush është Perëndia, as për veten e tij dhe as nuk konsideron çfarë kishte kërkuar Perëndia. Diçka nuk shkon në qëndrimin ose çfarë shtyn Kaini ose çfarë motivon Kainin. Kjo duket edhe nga përgjigjja e Zotit ndaj ofertave të tyre. Mbani me në fillim thuhet që çmon personin dhe pastaj ofertën e personit. Kështu që edhe një në rastin e Kainit diçka nuk shkon me vet Kainin dhe përgjigjet të kuptojmë dhe pastaj me ofertën e tij. Si ne adhurojmë Zotin dhe si shërbejmë ne Zotit varet nga qëndrimi ynë, çfarë ka në zemrën tonë. Pra, ana jashtme nga njëherë mund të mos tregoj shumë. Tregon diçka, por jo shumë. Perëndia në fakt shikon zemrat e të dyve. Abeli thuhet që e kënaqi Perëndin, po si e dallojmë këtë? Dhe përpiqemi të kuptojmë pra si e dallojmë, pra që Perëndia u kënaq nga Abeli dhe nga oferta e tij përkundrejt Kainit. Tani, Bibla thotë që ata që kënaqin Perëndin dallohen nga dy karakteristika kryesore. Dhe ju mund të ndiqni në shënimet e tuaja, i keni këto edhe në ekran, po i keni edhe në fletat e tuaja. Në ekran fakt nuk janë, por në fletat tuaja. Abeli demonstroi besimin e duhur. Si? Mbani mend që si rezultat i mëkatit të Adamit dhe Evës, çfarë kishte ndodhur me njerëzimin? Njerëzimi ishte ndarë nga Perëndia, por çfarë? Abeli i besoi Perëndisë. Ai donte që të ishte në rregull me Perëndin. Donte të kishte marrëdhënie me Perëndin dhe të kënaqte Perëndin. Ai shfaqi pra besim tek Perëndia, në mënyrë që të njihte Perëndin. Jo thjesht si besim. Por si e dim që Abeli kishte besimin e duhur? Hebrejve kapitulli 11:4, që është një zbulesë më e vonshme na ndihmon neve për të kuptuar këtë gjë, por shikoni se çfarë thuhet te Hebrejve kapitulli 11 vargu 4 për Abelin. Thuhet, me anë të besimit Abeli ofroi Perëndisë fli më të mirë nga ai Kainit.
Me anë të tij ai mori dëshminë se ishte i drejtë, sepse Perëndia dha dëshminë se e pranoi ofertat e tij, dhe me anë të tij ndonse vdiq ai po flet ende. Vini re, në këtë varg 3 herë thuhet që Abeli me anë të besimit, që përmlodhi jetën e Abelit, që do thotë Abeli jetoi me anë të besimit tek Perëndia dhe në bindje ndaj fjalës që ai kishte në atë kohë nga Perëndia. Pra Abeli shfaqi besimin e dur. Por jo vetëm kaq. Edhe një herë, çfarë flasim? Si e dim që një person po e kënaq Perëndin, dallohen nga dy gjëra kryesore. E para, besimi i duhur, por besimi i duhur gjithmonë shoqërohet nga çfarë? Nga veprimi i duhur. Edhe në këtë rast e shikojmë edhe në rastin e Abelit. Aty ku ka besim të vërtet, ka edhe veprime të duhura. Po në rastin e Abelit, çfarë shikojmë? Me kalimin e kohës, Abeli bëri diçka. Por thuhet që edhe Kaini bëri diçka. Çfarë bën ata? Ato të dy sollën oferta përpara Perëndisë. Pse? Ai u tha Perëndia, teksti nuk na thot këtë gjë. Por që nga fillimi, madje edhe një njeri i lig, pra një rastin e Kainit, dalloi që ka një Perëndi. Në fakt, Kaini e dinte që ka një Perëndi. Dhe ai e dinte që Perëndia meriton adhurim dhe meriton që të ketë respekt ndaj tij. Në rastin e Abelit, për Abelin, veprimi i dur ishte që ta adhuronte Perëndin. Pra ju afrua Perëndisë me besim për ta adhuruar Perëndin. Ne jemi krijuar në fakt ta adhurojmë Perëndin dhe të japim Perëndisë më të mirën e jetëve tona. Abeli pra kishte besimin e dur dhe substati besimit të dur tek Perëndia çfarë bëri? Duke ofroi më të mirën e gjithçkaje që ai kishte ndaj Perëndisë. Dhe oferta e tij ishte prova e besimit të tij. Edhe Kaini thuhet që solli ofertën e tij, por e solli pa besim të kush ishte Perëndia dhe çfarë kërkonte Perëndia. Në vargun 5 thuhet që Perëndia nuk e pa me favor Kainin dhe ofertën e tij. Pse? A kishte ndonjë problem me ofertat e frutave që ai ofroi? Jo, nuk mendoj, sepse më vonë te libri i Levitikut ne shikojmë që Perëndia udhëzon izraelitët që të ofrojnë edhe oferta nga ofrime nga si ofertë edhe frutat e tokës. Nuk duket që ky është problemi. Te Hebrejtë 11:4 edhe një herë mësojmë që me anë të besimit Abeli i ofroi Perëndisë sot një flijim më të mirë se Kaini. Po kush ndron më e mira? 3 herë thuhet që Abeli solli flijimin e tij me anë të besimit. Kaini nuk bëri një flijim me anë të besimit. Kaini nuk kishte çfarë kishte Abeli, që do thotë Kaini nuk kishte besim tek Perëndia. Megjithëse dinte që ka një Perëndi, sepse Perëndia duhet i kishte treguar që Adami dhe Eva duhet i kishin treguar për Perëndinë dhe shikojmë pak më vonë. Besimi tek Perëndia nuk qëndron tek a besojmë që ka një Perëndi apo jo, sipas Biblës. Ti mund besosh që ka një Perëndi, por mund mos besosh tek Perëndia, siç kemi rastin e Kainit. Besimi i Kainit ishte mjaft i mangët dhe besimi i Kainit ishte jo i vërtetë. Sipas Biblës edhe një herë, në mënyrë të veçantë Jakobi 2:19, Jakobi thotë ti beson që ka një Zot, edhe demonet besojnë që ka një Zot. Bën mirë thotë që beson, por edhe demonet besojnë që ka një Zot. Kaini sigurisht që e dinte që kishte Perëndi, por problemi edhe një herë ku qëndronte. Siç thuhet te Romakëve 1:21, njerëzit e dinë që ka një Perëndi, por as nuk e falenderojnë dhe as nuk e lavdërojnë atë si Perëndi. Pra ai nuk po e afroi Perëndisë me besimin që ai meritonte dhe me veprimet e dura. Tani çfarë është besimi i vërtet? Te Hebrejtë 11 na tregon që besimi i vërtet përfshin 3 gjëra kryesore, 3 përbërës kryesore, keni edhe në fletën tuaj. Besimi i vërtet përfshin një marrëdhënie personale me Perëndin. Besimi nuk është thjesht që pranoj që ekziston Perëndia. Por besimi i vërtet përfshin marrëdhënie personale midis personit që beson tek ai dhe vetë Perëndisë. Pra ky është karakteristika e parë e besimit të vërtetë. Së dyti, besimi i vërtetë përfshin një pranim jetë ndryshues. Do të thonë, pranimi çfarë? Shkoni pak te Hebrejtë kapitulli 11, vargji 1 deri në 2. Edhe ne kemi vendosur Bibla në çdo karike, domethënë në çdo dy karike, kështu që aty prandaj kemi vendosur Bibla që të ndihmojnë juve që ta hapni Biblën direkt, pra një Bibël prej letra. Por çfarë pranon? Besimi i vërtet pra edhe një përfshin një pranim jetë ndryshues, por pranim çfarë?
pranon çfarë ka siguruar dhe çfarë ka premtuar Perëndia. Në fakt, shikoni thash Hebrejve 11:1-2. Dhe thuhet dhe besimi është siguria e gjërave që shpresohen, tregimi i gjërave që nuk shihen, sepse me anë të saj të moshmit morën dëshmimin. Kush janë të moshmit? Po ndërta besoi moshmi i lashti është Abeli, që ishte një prej tyre. Po për çfarë u përgëzuan ata? Ata i zuan bes fjalës së Perëndisë. Ata ishin të sigurt çfarë Zoti kishte siguruar dhe çfarë kishte premtuar. Mbani mend edhe një herë, çfarë i ofroi Abeli Perëndisë? Disa nga të pralindurit e tufës së tij dhe madje më të mirat e kafshëve që ofroi, pjesët më të majme. Por çfarë duhet bënda Abeli që ta bënte këtë gjë? Ai duhet të vriste mbani mend kafshën, duhet të hiqte prej saj pjesët më të majme dhe duhet i ofronte ato në altar Perëndisë. Si në shenjë besimi, ndaj asaj çfarë Perëndia kishte thënë që do të besonin edhe mënyrën si ofroheshin Perëndisë. Dhe kjo ishte pikërisht saktësisht çfarë bënin pastaj më vonë priftërinë që ne shikojmë në dhjetën e vjetër. Ai ishte influencuar Abeli nga veprimet e Perëndisë në Zanafilla 3:21? Besoj se po. Por e treta, besimi i vërtet përfshin zemrën, jo thjesht anën e jashtme. Pra, besimi i vërtet është që ka një marrëdhënie personale me Perëndin, besimi i vërtet gjithashtu pranon çfarë ka siguruar Perëndia dhe pranon premtimet e Perëndisë, i afrohet Perëndisë në këtë mënyrë dhe streti, besimi i vërtet përfshin zemrën, jo thjesht anën e jashtme. Vim te Hebrejve përsëri 11:6. Njerëzit e besimit janë ata që duhet të besojnë se Perëndia është dhe se është përblenësi i atyre thotë që kërkojnë atë. Tani një person mund të ketë ato rritet e jashtme, mund të nga ana tjetër mund të mos ketë besim. Pra mund të mos ketë një marrëdhënie personale me Perëndin. Kaini duket që është i tillë. Nga ana e jashtme, ai kishte dukjen e një besimtari, po bënte një njëjtën gjë që po bënte Abeli. Ai ishte fetar, ishte aq fetar sa solli faktikisht flimet e frutave të tokës. Aty nuk thuhet se ka një solli mbeturinat e tokës. Të dy morën pjesë në adhurim. Nga ana e jashtme bën të njëjtat gjëra. Ndryshimi vetëm kush ishte? Zoti bëri dallimin. Pra çmoi Abelin dhe ofertën e tij, thotë nuk çmoi Kainin dhe ofertën e tij. Pra Zoti njihte zemrat e tyre, ndryshimi ishte te zemrat e tyre. Tani te Juda 1:11 thuhet për disa njerëz fetar që ishin futur brenda njerëzit brenda kishës dhe për cilët Juda thotë duhet të ruhemi dhe një mënyrë se si përshkruan këta njerëz te Juda është që ato thotë kanë marrë rrugën e Kainit. Po cila është rruga e Kainit? Është rruga e hipokrizisë. Ai bën të gjithë gjërat e jashtme të duhura, por i mungonte zemra, i mungonte besimi i vërtetë. Pra Kaini i bën të gjëra pa besim, pa zemër, thjesht nga ana shpërthesore. Ai ishte thjesht një fetar në dukje, por thjesht kishte në mend veten e tij. Por shikojmë tani përgjigjen e tij ndaj asaj çfarë Perëndia bëri. Shikoni vargun 4. Në fakt vargun 5. Tani vini re një gjë tjetër që ndërkohë që shikojmë përgjigjen e Kainit, përgjigja e tij ndaj asaj çfarë bëri Perëndia, ndaj faktit që Perëndia nuk e pranoi ofertën e Kainit, pra mënyra se si përgjigjet Kaini na tregon neve që Kaini nuk kishte besim tek Perëndia. Në fakt thuhet që ai u bë xhelos që Perëndia e pranoi ofertën e Abelit dhe nuk pranoi ofertën e tij. Kështu që mosbesimi i tij e çoi ku? Në xhelozia pastaj në zemrim. Kaini nuk i vjen keq as pak për mosbesimin e tij, madje edhe refuzon të pendohet. Kaini thamë është një dukje nga ana jashtme fetar, por jo besimtar i vërtet. Ai kishte të njëjtat, mbani mend të njëjtat privilegje si Abeli. Ai u rrit në një shtëpi me të njëjtën shtëpi me Abelin, me të njëjtin prindër, me të njëjtin dashuri, me të njëjtin mësim, me të njëjtin shembull, me të njëjtin ekspozim ndaj së vërtetës. Ne mund të imagjinojmë historitë, pra imagjinoni historitë e Adamit dhe të Evës që u tregon për krijimin, që u tregon për ecjen e tyre me Perëndin në kopësht,
përpara se ata të mëkatonin, për parajsën që ata kishin banuar. Madje duhet kenë dëgjuar edhe për mashtrimin e gjarprit që kishte bërë Evës, edhe gjithashtu që kishte quar në mosbindjen e tyre. Adami dhe Eva ju kishin treguar edhe për gjykimin e Perëndisë për mëkatin, që Perëndia është i drejtë dhe gjykon mëkatin. Dhe kishin treguar për pasojat e mëkatit, gjithashtu për bekimin që vjen nga bindja ndaj fjalës së Perëndisë. Pra, gjitha këto gjëra Kaini kishte dëgjuar, megjithatë përgjigjja e tij ishte mosbesimi. Pra Kaini ishte rritur njësoj nga prindrit dhe me njohuri për Perëndinë. Pra mund të rrisish njëjtin fëmijë, njëjtin familje, edhe njëri merr këtë rrugë dhe tjetri mund të marrë rrugën tjetër. Cila është përgjigjja Kainit ndaj mospranimit të ofertës së tij? Vini re pak. Dhe kështu Kaini u bezmatua shumë nga fytyra e tij, mori një pamje thotë të dëshpëruar. Pra, vini re që u mbush me zemrim dhe u mbush me inat. Përgjigjja e Kainit ndaj mospranimit të ofertës së tij në fakt tregon çfarë? Po tregonte që atë rrësirën që ishte e mosbesimit të Kainit. Kaini, si thua, i iku truri. E themin në shqipo jo. Kainit i iku truri që nuk u pranua oferta e tij dhe u pranua oferta e Abelit. Ose në fjalë të tjera, Kainit i iku truri që Perëndia bekoi Abelin dhe nuk bekoi Kainin. Ai u zëmrua me Perëndinë dhe me të tjerë sepse nuk mori çfarë? Nuk mori atë çfarë ai donte. Shikoni pak spiralen e depresionit. Në fakt ai thuhet që pamja e tij, fytyra e tij mori pamje thotë të dëshpëruar. Mëkati e çoi në këtë spirale. Zemrimi i tij nuk ishte fakt përgjigje e duhur e një besimtari të përulur, por në krenarinë dhe vetëdrejtësinë e tij, çfarë shikon? Ai nuk mund ta kuptonte, pra se si Perëndia mund të bekojë Abelin dhe nuk mund të më bekoj mua, pranoj mua. Dhe në gjithë kjo solli paralajmërimin e kujt? Paralajmërimin e Perëndisë ndaj tij. Kur zemrimi vjen në vlerësën nota. Urrëtia, xhelozia pushtojnë zemrën e njeriu, çfarë ndodh? Ato ndryshojnë edhe pamjen e jashtme. Nëse shikon një njerëz që është mbushur me këto, duket edhe nga pamja e jashtme. Ai merr pamjen e njeriu të ngurësuar dhe të hidhruar, mbushur me inat dhe zemrim. Por tani shikojmë mosbesimi shpërfill paralajmërimet për mëkatin. Shikoni paralajmërimin që vjen, paralajmërimi i Perëndisë Hyjnor, në vargu 6 dhe 7. Kaini ishte aq i zemëruar që nuk ishte pranuar oferta e tij dhe ishte pranuar oferta e Abelit, saqë Perëndia vjen re që e paralajmëron në mëshirën dhe në hirën e tij. Edhe një autor thotë kështu: ndërsa Evës duhet t'ia mbush të mendjen gjarë prej që të mëkatonte, duket se Kainit nuk i mbushet mendja të heq dorë nga mëkati që synon të bëjë, madje nuk i mbushet mendja as nga vetë Zoti. Pra interesante pra mënyra se si përshkruhet pra njëri me tjetrin. Megjithatë le të përditshemi ta kuptojmë sepse në këtë pasazh gjejmë pak a shumë dy interpretime janë pak të ndryshme me njërin, por në thelb po na thonë të njëjtën gjë. Edhe le të përpiqemi të kuptojmë çdo çfarë po thuhet në këtë pjesë në vargjet pra 6 deri në 7. Përgjigjja që merr faktikisht është pikërisht nga mënyra se si përgjigjja që merr pyetja që bën Perëndia Kainit është interesante apo jo. Perëndia i jep një këshill Kainit, i jep atij një këshill si prind. Pra vjen te Kaini dhe i thot: Kain dëgjoj. Kaini i thot: çfarë ke? Pse je i zemëruar? Pse je i dëshpëruar? Pastaj i thot: në rast se bën mirë, a nuk do të pranohesh? Fjalë për fjalë, nëse bën atë që është e drejtë, pamja jote do të ndryshojë. Por nëse nuk bën atë që është e drejtë, mëkati është te porta jote dhe dëshira e tij është kundra teje dhe do të mposhtesh nga ai nëse dëgjon, por ti mund ta mposhtësh atë. Pra ideja cila është? Ideja është që Kaini duhet të bëjë atë që është e mirë dhe e drejtë, çfarë Perëndia kërkon, ai të mos dëgjojë zërin e mëkatit, të pendohet dhe të bëjë gjën e drejtë. Mëkati dëshiron të marrë kontrollin e jetës tonë, të na mposhtë, por ai thotë ti nuk duhet ta lejosh. Mëkati në këtë rast është personifikuar, pra në fakt duket sikur është një kafshë te dera që po i treket, domethënë që do të gati ta godas Kainin. Tani zemërimi e bën Kainin të prekshëm, na bën edhe ne të prekshëm.
të kontrollueshëm nga e keqja, nga e liga dhe i ligu, nga djalli. Në fakt, Efesianëve kapitulli 4, vargu 26 dhe 27, thuhet zemroni dhe mos mëkatoni, dielli të mos perëndojë mbi natin tuaj dhe mos i jepni vend djallit. Bibla thotë që ne të zemrohemi për padrejtësinë, por kur ne vazhdojmë në zemrim, pa zgjidhur çështjen, pra vazhdoni nati brenda nesh, kjo mund të na kthejë neve në një mjet të djallit, për të na përdorur për qëllimet e tij. Ku ne frezojmë të pendohemi nga zemrimi, inati, xhelozia dhe hidhrimi, bani mend që mund të kthehemi në veglat e djallit. Por nga ana tjetër, nëse bëjmë gjën e drejtë, do të çlirohemi nga mëkati dhe rrëdhimet e tij, dhe do të çlirohemi pikërisht nga inati, zemrimi, hidhria dhe pamja jon thot, Perëndia do të ndryshojë. Pra nëse i presim që në fillim rrënjët e mëkatit, nuk e lëmë mëkatin që të ketë atë frutin e tij të plot tek ne. Megjithatë, Perëndia po i ofron Kainit gjën e duhur, të bëjë gjën e duhur për mëkatin. Pra Perëndia po flet drejt për drejt Kainit, siç na flet neve përmes fjalës së tij. Dhe nga natyra vetë Perëndia është një shpëtimtar. Perëndia po tregon shumë i dërueshëm dhe shumë i hirshëm, shumë i mëshirshëm me Kainin. Perëndia po i thot Kainit kështu: Kain, pendohu. Ti mund të bësh atë çfarë thot Isaia 1. Ku thot pastroje zemrën o mëkatar, pra pranoj që je mëkatar. Prano dhe kërko të pastrohesh dhe të ofrosh Perëndisë ofrimin e duhur me zemër të drejtë. Nëse bën këtë, Perëndia thot do të ndryshojë fytyra jote. Nëse nuk e bën, do të qëndrosh në këtë mëkat që do të kontrolloj të, do të kontrolloj pra inati yt, edhe ai thot nuk ke pse të vazhdosh, të lësh mëkatin, të bëhet akoma më i madh, të çojë në një mëkat akoma të madh, në mëkatin që vjen pak më poshtë, është mëkati i vdekjes. Pra nuk ke pse të kontrollohesh tot nga ky zemrim. Bëj gjën e duhur. Pra bëj gjën e duhur do thot, Perëndia po i thot bëj gjën e duhur para meje. Pendohu, pranoje që ti je mëkatar, pranoje që në vetëdrejtësinë tënde, pranoje atë hipokrizinë tënde, pranoje që nuk ke dalluar mëkatin, pranoje që ke nevojë për shpëtim, pra për këtë flim dhe pastaj bëj gjën e duhur. Pra pastaj thot zemrimi apo dëshpërimi dhe zemrimi do të largohen nga unë, nga Zoti, pra që do ta fal Kainin. Pra Zoti po i thot Kainit të bëjë gjën e duhur. Pra Perëndia po i ofron mëkatarit, pra këtij mëkatarit po i ofron gëzim në vend të dëshpërimit, po i ofron falje në vend të asaj çfarë sjell mëkati. Pra kur ne pranojmë mëkatin përpara Zotit, pranojmë faljen e tij, ne projektojmë faljen e tij dhe projektojmë gëzimin e faljes, projektojmë gëzimin e njohjes Perëndisë dhe të bashkësisë tonë me Perëndim. Mosfalja nga ana tjetër na mbush neve me çfarë? Me inat, me zemrim dhe hidhrim. Pra edhe një herë, le të rriqim pak vëmendjen këtu. Çfarë po i ofronte Perëndia Kainit? Perëndia po i ofronte Kainit falje. Po i ofronte shpëtim. Pra nëse Kaini pranonte mëkatin e tij, pendohej dhe ai do të ofronte flijimin e duhur nga Perëndia, Perëndia do të falte pra Kainit. Pra Kaini ka një zgjedhje që duhet ta bëjë. Do të bëjë zgjedhjen e duhur. Pranoj mëkatin e tij, pranoj që po e mban vetëm për të drejtë, që po e mban vetëm për të mirë, të kthehet tek Perëndia, të besojë fjalën e tij dhe të ofrojë flijimin e duhur dhe duke refuzuar pra mëkatin të bëjë veprën e tij. Te para Pietrit faktikisht 5:8 thuhet që djalli është një luan vrumbullues që përpiqet të na përpi. Kur do herë që ne refuzojmë pranojmë mëkatin, problemi shpesh herë me ne është refuzimi i pranimit të mëkatit. Dhe pendimit të mëkatin që ne refuzojmë pranojmë, ai është problemi ynë më i madh. Nuk është mëkati vetë, por është refuzimi i mëkatit. Dhe siç ne do ta shikojmë nga përgjigjja që jep Kaini, Kaini jep një përgjigje në mosbindje ndaj Zotit, edhe ai në vetëdrejtësinë e tij, pra refuzon të pranojë mëkatin, refuzon të rregullojë marrëdhënien e tij me Perëndin që të pranohet dhe ai vazhdon në rrugën e tij. Pra Perëndia i thot, jep një zgjedhje. Tani ose pendohu dhe bëj gjën e drejtë dhe unë të fal ty dhe fytyra jote do ndryshojë, ose vazhdo çfarë je duke bërë, vazhdo të mëkati yt, dhe mëkati yt thot do të që të shëron ty, thot, është një luan i uritur që është gati të përpi ty, të të bëj prete vetes vet. Dhe gjithë jeta jote, thot, do të jetë një betejë e vazhdueshme për të zotëruar mëkatin. Pra ose mëkati të kontrollojë ty. Problemi i tij, pra cili është refuzimi i tij
të ofrojë flijimin e mëkatit në altar, pra me zemrën e dur, me pendim dhe me besim tek Perëndia. Tani, ka edhe një kuptuar tjetër e kësaj pjese që thash, ky është një përkthim i ofruar nga Dr. Berrick, nëse ju kujtohet, ai është një njohës i mirë i hebrejisht, ka qenë disa herë këtu te kisha jon. Dhe ai shpjegon që Chelsea këtu është te fjala mëkati. Ai me të drejtë që thotë që fjala mëkat në pjesën më të madhe të rasteve në dhjetën e vjetër është përkthyer oferta për mëkatin. Kështu që vargun ai thotë mund ta përkthejmë në këtë mënyrë. Në rast se bën mirë, a nuk do të pranohesh, por në qoftë se bën keq, oferta për mëkatin është te porta, pra është duke thënë që le të themi delja është duke bë para portës tënde është gati që ti ta ofrosh atë edhe të vjesh në rregull me Perëndin. Pa dëgjoni? Pra ky është një përkthim i mundshëm. Në rast se bën mirë, a nuk pranohesh, por në qoftë se bën keq, oferta për mëkatin është te porta, dhe dëshira e tij është drejtuar te ti, por ti duhet vetëm ta nënshtrosh. Pra me fjalë të tjera në thelb, Zoti po i thot Kainit kështu. Kain, pendohu dhe oferta për mëkatin po të pret për jashta. Kafsha po të pret te porta dhe ti duhet ta marrësh, ta flijosh dhe të më ofrosh mua. Kafsha ty nuk flijohet për vete për ty, por ti duhet ta bësh. Je ti thotë që duhet ta nënshtrosh. Sepse mbani mend që Perëndia e krijoi njeriu të sundonte mbi gjithë krijimin e tij. Pranoi mëkatin, bëj flijimin për mëkatin dhe unë do të fal. Pra në thelb, Kaini thjesht duhet të pendojë dhe të bënte flijimin për mëkatin dhe megjithatë Kaini shikon që nuk dëgjon këshillën e Perëndisë dhe Kaini vendos të ecë në mosbindje. Dhe në fakt i shkojmë në vargun 8. Dhe Kaini foli me vllain e vet, pra shikojmë mosbindjen e tij të gjatë ftohtë. Dhe Kaini foli me vllain Abelin, kur u gjende në fushë, Kaini u ngrit kundër vllait të tij, Abelit dhe e vrau. Ani lire, Kaini në vetdrejtësinë e tij, duke refuzuar të pendohet dhe të marrë faljen e Zotit, ai shkoi te vllai i tij ose mbase mund të jetë e ka thirrur të shkojnë bashkë në fushë, dhe aty kur nuk ka shifte askush, thuhet që e vrau vllain e tij. Dhe mbani mend që është thënë disa herë. 7 herë përmendet që Abeli ishte vllai i Kainit dhe 14 herë përmendet Kaini. Pra Kaini thuhet vret vllain e tij. Mëkati shikojmë tashmë që kishte hyrë në botë. Dhe çfarë sjell mëkati? Mëkati i Adamit dhe Evës solli jo vetëm vdekjen shpirtërore, por ndarjen me Perëndin, por solli edhe ndarjen brenda vetë familjes. Ndau vllain me vllain. Pra solli mëkatin në botë duke shikojmë në xhelozi, zemrim, inat, hidhrim, vrasje, ndarje. Këto janë karakteristikat në fakt e vdekjes shpirtërore. Në fakt ne shkojmë te Para Gjonit kapitulli 3 dhe apostulli Gjon i referohet shembullit Kainit. Dhe në fakt shikoni pak se si apostulli Gjon i referohet kësaj ngjarje. Pra zbulesës 4. Pra Para Gjonit kapitulli 3. Dhe ndalemi pak te Para Gjonit 3. Vargjet 11 deri në 18 do të ndalemi shkurtimisht disa nga këto vargje, por shikoni që apostulli Gjon pa na kujtohen se cili është mesazhi i Zotit për ne, vargu 11. Dhe ky është mesazhi që çfarë? Që të duam njëri tjetrin. Por shikoni vargun 12. Jo si kundër Kaini, i cili ishte nga i ligu dhe theri vllain e vet. Dhe për çfarë arsye e theri? Sepse veprat e tij ishin të liga, por ato të vllait të vet të drejta. Mos u çudisni vëllezërit e mi, nëse bota ju urren. Ne e dim që kemi kaluar nga vdekja në jetë, sepse i duam vëllezërit, kush nuk do vllain, mbetet në vdekje. Kush do që urren vllain e tij është njëri vrasës, dhe ju e dini se asnjë vrasës nuk ka jetë të përjetshme të qëndrueshme në vete. Në këtë kemi njohur dashurinë. Ai e dha jetën e tij për ne dhe e kemi vërtetuar të japim jetën tonë për vëllezërit. Dhe nëse njëri ka të mirat e botës dhe sheh vllain e tij në nevojë dhe mbyll zemrën e tij para tij, si qëndron te dashuria e Perëndisë. Djema të mi, të mos duam me fjalë as me gjuhë, por me vepra dhe me të vërtetë. Pra, vire, mesazhi që kishte dëgjuar, besoj, ishte që Kaini duhet të donte vllain e tij. Por në vend të kësaj shikojmë xhelozinë edhe vrau. Le të lexojmë pra, domethënë këtë vargje me këtë në mendje. Vargu 10 thotë që e kishte marrë këtë mesazh, pastaj vargu 11 thotë, cila është arsye pse vrau vllain e vet? Apostulli Gjon po thotë që ishte nga i ligu
ishte nga djalli. Pra duket që kur Kaini refuzoi të dëgjonte fjalën e Perëndisë, kur dëgjonte këshillën e Perëndisë, duket që Kaini kaloi në anën e djallit rebelimit ndaj Perëndisë. Kaini në fakt u bë fara e gjarë në betejën kundër gruas. Farës së gruas. Ktu fillon faktikisht konflikti, betejë. Pra betejë e njerëzve që njohin Perëndin, që janë njerëzit e farës së gruas dhe njerëzit e djallit që janë fara e tij në botë, domethënë që përsekutojnë njerëzit e Perëndisë. Tani apostulli Gjon thotë: "Dhe të për çfarë arsye vrau atë, sepse veprat e tij ishin të liga dhe ato të vllajt ishin të drejta." Pra vini re, veprat e Kainit ishin të liga. Ai kishte refuzuar të pranonte mëkatin e tij, kishte refuzuar të pranonte që ishte mëkatar dhe që kishte nevojë për faljen e Perëndisë dhe ai kishte refuzuar të vinte te Perëndia me besim. Dhe ai madje u bë xhelos edhe u xhelos kur Perëndia bekoi faktikisht Abelin dhe u ngrit kundër vllajt e tij dhe e vrau, pra sepse veprat e vllajt ishin të drejta. Tani vini re, është interesante për 13 dhe 14, thotë si e dim apostulli Gjon që kemi kaluar nga vdekja në jetë. Kjo do thotë që një person para se të shpëtohet, si është? Ishte i vdekur shpirtërisht. Njerëzit e vdekur shpirtërisht nga çfarë karakterizohen? Karakterizohen nga urrëtia, nga indiferenca ndaj vëllezërve, ndaj njerëzve të tyre, pra nuk karakterizohen nga dashuria. Pse Kaini e vrau Abelin? Sepse Kaini ishte i vdekur shpirtërisht. Kaini nuk ishte jetën e përjetshme. Pra Perëndia e fton Kainin të pendohet dhe të marrë jetën e përjetshme. Si u shpëtua Abeli? Në fakt, thuhet që për Abelin thuhet që ai veprat e tij të drejta. A u shpëtua Abeli me anë veprave? Jo. Por ai kishte pranuar përpara Perëndisë që ishte mëkatar dhe kishte bërë ofrimin e duhur dhe Perëndia kishte pranuar atë dhe ofertën e tij. I drejti ka jetuar gjithmonë me anë besimit tek Perëndia dhe në besim tek Perëndia dhe bindjen ndaj fjalës së tij. Pra Abeli bëri atë çfarë kishte thënë Perëndia dhe u afrua tek Perëndia në mënyrën e Perëndisë. Por kjo është mënyra e faljes edhe një herë në atë kohë, derisa të vinte Jezu Krishti në botë për të na shpëtuar neve. Pra Abeli po bënte çfarë kërkonte Perëndia për mëkatin, duke u falur në fund fare nga vetë Perëndia që do të dërgonte dikon në botë që do të shpëtonte jo vetëm Abelin, por të gjithë ato që do të kishin besimin e Abelit dhe të gjithë njerëzit që kishin besim tek Perëndia dhe shpëtimi që vjen me anë të Perëndisë. Vëllezër motra, gjithmonë ka dy rrugë. Ose pranojmë që ne jemi mëkatar dhe nuk shpëtojmë dot veten dhe besojmë tek Perëndia të shpëtimit i tij, ose rruga e feve të botës që thotë që unë jam njëri i mirë dhe duke bërë vepra të mira, unë shpëtoj vetveten, nuk jam duke besuar tek Perëndia, por jam duke besuar tek vetja. Dhe kjo në fund fare na çon shkurtimisht te mosbesimi që nuk pranon përgjegjësinë për mëkatin. Shikojmë në vargun 9 që mosbesimi refuzon të marrë përgjegjësinë për mëkatin. Edhe shikoni çfarë bën Kaini. Atëherë Zoti i tha Kainit: "Ku është vllai yt?" Ai u përgjigj: "Nuk e di. Mos jam unë rojtari i vllait tim." Pra Kaini jo vetëm që vret vllain e tij, por tani refuzon pranoj përgjegjësinë, ai gënjen, është indiferent, refuzon të marrë përgjegjësinë dhe thot, madje edhe rënzon dhe thot, "Nuk e di, mos jam unë rojtari i vllait tim." Tani shikoni pak durimin dhe mëshirën e Perëndisë për mëkatarët. Përsëri Perëndia i kërkon Kainit që të pranojë mëkatin e tij. I kërkon atij që të pendohet dhe të bëhet që është drejt duke u kthyer tek Perëndia. Të besojë te Perëndia dhe të marrë faljen e tij. Por duket që një karakteristike e mosbesimit cila është? Karakteristika e atyre që nuk e njohin Perëndin cila është? Nuk e pranojnë mëkatin, refuzojnë mëkatin. Pra ne do të përfundojmë këtë pjesë, do të thënë vargjet 9 dhe 10 më radh herën tjetër, por le të shikojmë pak në vargun 10 dhe do ta mbyllim me vargun 10. Zoti çfarë i tha tjetër Kainit? Çfarë ke bërë? Zëri i gjakut të vllait tënd më vëgon nga toka. Pra Zoti i thot Kainit, zëri i gjakut të Abelit më thret, kërkon drejtësi. Pra gjaku i Abelit flet për drejtësinë e besimit te Perëndia, flet pra që Abeli ishte drejt në atë çfarë ai bërë. Por është një gjak tjetër, thot Bibla, që flet akoma më shumë, da flet akoma më mirë. Edhe ky gjak është gjaku i Jezu Krishtit. Te Hebrejve 12:4 bëhet një krahasim midis gjakut të Abelit dhe gjakut të Jezu Krishtit, dhe aty thuhet:
Ne jemi afruar Perëndisë, pra afruar tek Perëndia nëpërmjet Jezusit të ndërmjetësit të beslidhjes së re dhe gjakut të shpërkatjes që flet më mirë si i Abelit. Tani Abeli vdiq sepse veprat e tij ishin të drejta, sepse ai ishte penduar nga mëkati i tij dhe kishte besuar tek falja Perëndisë, në mënyrën se si kishte përcaktuar Perëndia për të marrë faljen në atë kohë, dakor? Por Jezu Krishti është biri i Perëndisë që ka vdekur në kryq, ai është i drejti që ka vdekur për të padrejtën, për të na çuar neve tek Perëndia, për ta kthyer ne tek Perëndia, në mënyrë që të shlyhet mëkati ynë që kemi në Adamin dhe mëkati ynë përpara Perëndisë, dhe në këtë mënyrë të gjithë njerëzit janë bërë të drejtë dhe shfaqsuar përpara Perëndisë përmes besimit në Jezu Krishtin. Pra, këtë mëngjes le të afrohemi te darka e Zotit për të kujtuar pikërisht që gjaku i Jezu Krishtit flet më mirë se sa gjaku i Abelit. Darka e Zotit është një kohë për të kujtuar pra pikërisht që ato çfarë Jezusi ka bërë për ne. Jezusi biri i Perëndisë është ndërmjetësi ynë, prifti ynë. Është ai që është ndërmjetësi i beslidhjes së re, siç thuhet, është ai që përmes gjakut të tij, ai që derdhi gjakun e tij, ai që jetoi jetën për ne, ai që vdekjen tonë në mënyrë që të siguronte faljen e mëkateve, na bënte të drejtë para Perëndisë, ai është shpëtimtari ynë, ai është ai që na bën neve të drejtë. Kështu që ndërkohë që ne afrohemi këtë mëngjes te darka e Zotit, le të kujtojmë pra për këtë shpëtim kaq të madh që Perëndia ka siguruar për ne. Le të kujtojmë pra këtë dashuri kaq të madhe që Perëndia ka dhënë birin e tij për ne. Le të kujtojmë birin e tij të dashur që ka dhënë veten e tij për të na shpëtuar neve. Edhe madje Perëndia ka dhënë frymën e shenjtë për të na bindur në mëkat dhe për të na sjellë neve te Jezu Krishti.